të gjithë respekt për ty dhe këta kanë shumë respekt për ty, se je një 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 femër e mbajtur e e mençur, por po thonë që e monopolizon dialektin tepër, për për çata, domethënë kur fol e monopolizon, e që ajo për ta po po thonë Si e me monopolizoj? domethënë fol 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 se ti e fol ato me zemër, apo din ti Po. fol me shpirt ti ki qejf me tregu e me me bo me vazhdu me vazhdu, por Kit fajet i kom unë se os po fol getari, os po fol getari, çohet fol getari e bon nejse. E monopolizon dialektin, i bie nëse une me qat shkollë sa kam një e kuptoj që monopolizim është kur e kur e ki monopolin e diçkafit, pra s'un e monopolizon dialektin, okej. E me thonë, hajtë se ka desht me thonë, e manipulon dialektin, vallaj s'un e manipulon dialektin, ti mundesh me ndru dialektin, po me manipulu, s'un e manipulon, ti, a vëden, ndoshta debatin e manipulon, po ajo është aftësi, a vëden, se e manipulon krejt çështjen qysh po funksionon, qa, ku po shkon debati, A, s'po di, domethonë, nëse do me mi thonë pe manipulon debatin e me i mira që është keq, as tu s'po ma ka getar mirë e kon ty po ushtrimi të hongër buk, mes fol mo. Mes fol mo jarani pitës.